42 vjeçari Bexhet Sina e shpallur në kërkim nga policia e Vlorës pasi akuzohet se ka djegur një sipërfaqe me ullinë në fshatin Gjorm. Sina i ka vënë zjarrin e hapësirës në pronësi të dy shtetasve të tjerë me rreth 300 rrënjë ullinë, ndërsa do të përballet me akuzën e veprës penale shkatrimi pronës me zjarr. Zona e cila u përfshin nga flakët e shënjuar me emrin Nesht, ndërsa Bexhet Sina është identifikuar nga specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë Selenic, ndërsa motivet e zjarrvënjes ende nuk janë të ditura. Të gjitha materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme të cilat do të vendosin para përgjegjësisë autorin.